ești cu iepuni. Cu cal machina, ai smarty? Aha. Cât poziționăm șo. Ai un ducat îți zon rugăna e smart, e un protest în bădută, s-ca mulți. Ce-a pat pasă eu, ce-a ndodhit? O protest, în atim rug, ce me të rinë ato, e tash, më desha mi po video atë makinë, më tash më mos me pa video. Me që kona mos me pa video, më tash më po lemre polici. Tre këtë re e kam rrat që në 29, tash tukur, nuk e hapi kush. Tash më gjithë atë më të rinë atë, jo, tha, ati në 30. Bili të ishe me shkarkua prap me huzën, se së në gjithë të në karotrec. Kur ndodhë? Ka qenë ora 11. Sot? Dje. Dje 11.